Një datë dhe një ditë e ngjarje e shënuar për komunitetin e krishterë në Marboten, sikur se i thash edhe vlezërve në kishën ortodokse të Shkodrës, të janë momente reflektimi për të kuptu vlerën e madhe të besimit, të bekimeve të Zotit për jetën tonë, e për të kuptu se sa rëndësishme është vlera e harmonisë në komunitet, e të lutemi bashkërisht të gjithë për këtë mirësi të madhe të Zotit, në mënyrë që të jetojmë në harmoni në bekimet e tija, sa të jemi në këtë botë gëzuar me zemër të mirë. Është një gëzim i veçantë këtë vit për kishën ortodokse autoqefale Shqipërisë, sepse pas 25 viteve në kryet e kishës ortodokse, kryepiskopi Anastas mori shtetësinë shqiptare. Pra, unë mendoj se pak e vonume, por një falënderim i veçantë shkon edhe presidentit të shqiptar, që mori përsipër dhënien e kësaj shtetësie, duke ditur se kryepiskopi Anastas është ai personi i cili vetëm reflekton paqe, dashuri dhe mirësi për vendin tonë. Gjithashtu, uroj gjithë besimtarët e krishterë ortodoksë të qytetit tim, unë si familitar i kishës, por edhe gjithë të krishterët, mbar kundollin gëzuar lindjen e Zotit Krisht. Lindja e Zotit të shërbej për ne si një frymëzim i ngrohtë shpirtëror për çdo familje, për çdo besimtar, në mënyrë që të kemi ditë më të mira, ditë më paqe, me begati për qytetin tonë dhe për vendin tonë. Pra të kontribuojmë secili ashtu si Zoti dha veten e tij, ashtu edhe ne të kontribuojmë për vendin tonë. Edhe qoftë një vit i bekuar për Shkodrën edhe për të gjithë Shqipërinë. Ju falenderojmë edhe juve si media që na lini në dispozicion të ditë festash. Gëzuar Krishti lindi.